Ka dështuar tryeza e thirrur nga 23 partitë e vogla për të marrë mbështetjen e Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike për një korrektim kombëtar të sistemit zgjedhor. Të vegjëlit kërkuan amendim të kodit elektoral, çka do të sillte sipas tyre barazi të votës dhe përfaqësim më të gjerë të partive të vogla në kuvendin e Shqipërisë. Ai sistem që ju keni përzgjedhur në Shqipëri është deformuar dhe neve këtë kërkojmë, që të hiqet dorë nga deformimi i sistemit që është bërë. Parem votat tona, të cilat me ligj i keni deformuar dhe i keni të dështuar ato në mandate për 2 partitë. Ndërsa në emër të LSI-s, zëvendës kryetari Edmond Haxhinasto propozoi: Për ne është e rëndësishme, një mënyrë është të zvoglohet numri i zonave zgjedhore në 6 dhe e dyta është korrektimi kombëtar. Të fundit fjalën e morën partitë e mëdha. Kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama tha se forca e tij është gati për korrigjim të sistemit, por se ky nuk do të jetë kusht për reformën zgjedhore. Spari, unë besoj që sistemi aktual nuk është provuar në kushtet e një procesi zgjedhor të standardeve ndërkombëtare, po në kushtet e deformimit të procesit zgjedhor. Së dyti, ne kemi qenë dhe do të jemi deri në fund fokusuar tek standardet në mënyrë që sistemi të funksionojë brenda një procesi zgjedhor të lirë dhe të ndershëm, por më lejoni të them që është rast unikal në botë që kërkohet mbështetja e partive të mëdha me të shara. Ndryshim, përmirësim, korrektim, gjitha për ne jemi gati të japim kontributin tonë. Në tryezë mungoi kryedemokrati Berisha, por përfaqësuesi PD-s Rusmali nuk artikuloi një mundësi për ndryshim të sistemit. Ne duhet jemi të vetëdijshëm për faktin dhe duhet ta mbyll pa e zgjatur shumë. Duhet jemi të vetëdijshëm për faktin që tema e sistemit zgjedhor, që është komponenti kryesor i debatit sot, është një temë që nuk e ka gjetur qetësinë e vet që nga kohë kur lindi demokracia. Pavarësisht insistimit të iniciatorit të tryezës Pascal Milo, të vegjëlit nuk morën një përgjigje të qartë për kërkesën e tyre, çka solli nevojën e thirrjes së një tjetër takimi. Megjithatë, ajo çka e bëri tejet interesante këtë tryezë ishin edhe batutat mes partive të majta e të djathta. Zakonisht ju hanit pula, lepur ju kanë mbet mbar. Pulat i keni tretur, tani ka mundësi të vazhdojnë? Ju keni tretur, zvar njerëzit më, edhe në burgje. Zoti Alimani, lutem, rast të zhvendosim vëmendjen, ka cilën jemi mbledhur. Po le, po shprehu mirë.